Jam gabim. Hajde kërko folje tash edhe ta pranojmë. No. Se u bo repeat. Bash, këto e deshta. I bro? Kam më gabim një. Mirë. Se vetëm unë e gabim. Unë s'e kam pik probleme. Jo, Se vetëm unë gabim. në ardha të më nalog me uja. Jo, si ishte puni në atë. Ishte punë talleni me ne, rriti me rezerva tani. Harxhoj rezervat që java tjetër me seriozisht. Po e di që i kam, ti sa vjet i ke? Okej, shumë bukur se kemi shumë vend se unë. Ne tani gjithë po mundohemi për sfidat, nuk është normale të vinë tallin e qeshin. Tani, rezerva ka edhe për dy javë. Le të harxhoj rezervat. Ata apni pasqyre dhe qyre. Reflekto pas. Që javën tjetër ta marrin më seriozisht. Ti me dhonë men, ti ku kështë profet, tu më në dhonë neve mësim, po rrepe që aty... Tirën me tall me e morën, punën e humbjes buxhetit. Ne nuk ishim lojë që ta marrim seriozisht. Me në dhonë neve mësim. Kush ja, jo, qatre. Je shumë e dobët për më dhonë, sepse ti je vetmja që ke shoh produksion. Kam qef të reagoj, edhe qarë. Ti je vetmja që shoh që pështy, lipin dhe vjen apet. Ciao. Ku është problemi të shaj? Ti, pu, Unë e lëpi. Edhe vjen apet. Ku lëpiva unë? Pështy më Pasim kërku falje edhe me i tregu mi sqarun gjëra, nuk është lëpirja ajo. Lëpirja është ta mbyll gojën nga interesi. Unë nuk jam njeri interesi që une të lëpijem aty ku kam shajt. Une vetëm këtë gjë nuk e bëj. E ke shoh? Une nuk i shoh gjërat me interes. Dua të dal, dua të po, dal. Mi qartësun gjërat, kërkun falje edhe atëherë pranova. Po. Po pse se kuptuat ju? Se çfarë ndodhi? Pse bëni si indiferent? Dobësirë. Keni rezerva për 2 javë ushqim aty, le të harxhojnë rezervat, edhe pastaj shohim a do e merrni seriozisht lojën. Amo ti matematikën shumë e ki t'meçme. Për 2 javë ka rezerva, sa për informacion. Po, po, ti shumë e ki t'meçme. Pse na mos me fitu me pas ma shumë, me Edhe në rast se javës tjetër nuk do të jemi këtu, edhe javës tjetër do ishim zero. Problem, a kupton këtë? A i kupton problemet e njerëzve? Në gjitha drejtimet ka ushqime. Po, ty problemin tënd. Në gjitha, çdo gjë ka, me fruta ka, me perime ka, me mish ka, me laktoz ka, me gluten ka, me pa laktoz, pa gluten, pa çdo gjë ka. Sponsor ka sa dush, rezerva ka sa dush, ashtu mendon ti. Ata vini plotësojnë gjitha. Unë jam të mirë me kuzhinë, ti jo. Po unë kam 2 javë gjysë që merrem me kuzhinë, e di shumë mirë, dhe i di shumë mirë edhe rezervat që janë, Toni. Parva rezerva, be. Tani në se je marrë me kuzhinë, e di shumë mirë që ka rezerva edhe për 2 javë. 2 javë ditë jemi që të, na 3 herë kena komandu, kena porosit, edhe janë hedhë gjysmat e ushqimeve kot, dëm. Shu tani, edhe zeni me që mos i hidhni, e mos e përdora gjuhë banale tani. Ja fut pordhës kot. Rezerva ka, harxhojni rezervat, vlerësoni ushqimin pak më shumë, dhe të vlerësoni edhe sfidën pak më shumë. Nuk jemi neve këtu për të tallë. Tjerët marrin seriozisht, tjerët jo. Po ti shi që komunikimi banal bën me mua. Baj! Tung! Po ti funksionon vetëm për punchline, pse se ndjek pjesën e bisedës? Pse s'ka bisedë? Jo Toni me mu mos u sill kështu para tjerëve, se ti nuk je kështu. Edhe ke pak përgjegjësi se je shembull për të dhënë. Jam, mos u sill me mua kështu me këta mënyrash. Je shembull për të dhënë. Faleminderit. Je shembull për të dhënë. E për qato që jo po t'jap shembull, më s'ban, s'u kanë dashë jo të bësh ta sjellje vetëm për punchline, se jeta nuk është vetëm punchline. Ta thash tash mos, mos ja nisin. Edhe kësa, edhe kësa, edhe kësa. Faktin që ka 2 javë rezerva. Njerëzit tallen me sfida duke marrë seriozisht edhe hedhin poshtë mundin ton të tjerëve. Po mundin tënd Edhe mundin tim unë e fika, 15%. E fika mundin tim. Kur s'mojsh, rrëzohet se krajet të dhinte atë tjetër sen. Me shu pikë qefit, Jo, ego, inoti. Sa e ka bo sfidat maksimum që tjerët e kanë hedh poshtë sfidën për 5 minuta? Kur s'ka hedh? Ti hedh, po, shumica. Ti hedh me makiazh, me make-up, ti hedh me peshkir, jam tu... Më qëndro të sfidat. Jam tu la, dhe tu tjerë qështu me ajrë. Që, qështu? Se si gjeni ju peshkirët, s'ta kam fajin unë. Ja, fajin, lema peshkirin tam, që atë mos unë penga. Shko gjeje, 5 minuta po u fokusove, gjen me njerë peshkirin. Te teshat e tua. Nuk ka. Çështja e sfidës së buxhetit. Ty të kënaqet ego për tjerë. Javë rezerva keni, dhe ne të gjithë po mundohemi për diçka. Ti u shihesh në kë... Jo të tjerët të tallen, dhe mos mu drejto mua, shko drejto atyre që e morë me tallme, me qeshme. Ti u shihesh... Se mu drejtove vetëm mu? Ushqimi jot obsesional... Se mu drejtove vetëm mu? Që unë po të... Se mu drejtove vetëm mu? Unë që tash të Klodi e... Fryu me tallme, me qëllim. Unë e fola dhe me Klodin, po me Klodin e kam shumë shkurt. Me ty e kam... Gjithashtu, jo nuk e ke shkurt, Klodi është një urë, ti je një autoban, kështu i gjatë. Do të me shku drejt. Sepse Klodi t'ja beson fjalën, se Klodi sa ju gënjeu, jo se bëra me qëllim, e beson jo, me njerë. Jo, është fakt. Klodi tha e bona qa. Qa ki me thonë kësaj Po jo, këtu e tha që nuk e bëra unë me qëllim. Ti e dredh kështu, e çdredh, e ti e po bën autoban. Ndërkohë që unë po them që e bëri me dashje. Veç pak, ti ushqehesh me sene negative, edhe shkon çon atje. Pse me gjëra negative? Kur jam ushqy me gjëra negative? Ushqimi negativ. Kur kam qarë unë ndonjëherë për ju përveç se te situata me labin? Kur kam qarë ndonjëherë për ju? S'ka... Ore minut, Unë qaj për mallin që kam për një njeri, jo për juve. Pse ja bëni qefin vetes atë shumë? Allah, s'du ti me kojtë për mu. Po pse ja bëni po qefin atë shumë vetes? Ti ushqehesh me sene negative. Pse? Negativitet. Malli është negativitet? Malli është negativitet sipas teje? Qa bone është negativ? Malli është negativitet. Shembull s'ke dhonë. Po e bëra njëherë një gjë negative, edhe ku është problemi tani? Po ne muj mi t'i cek këtë negative që ki këtu, po s'vlen se veç t'jap vëmendje. Pse s'jua përmend tjerëve negativet, po m'i përmend mua? Krejve ja përmend, ja për drejtësia unë ja kërkër, që tu në të thomë synë. Çfarë kam bërë gjëra tjera negative? Çfarë kam bërë gjëra tjera negative? O, veç më konë me brina mu se sonë njerit në sy e kqyri. Qëto, qëto, qëto. Atë kam shajt, atë kam ofendu, atë jam jo. sjellun ty me punchline sa për dalë TikTok edhe në Instagram, fare. Po s'ki punchline, me pas okej. Rrjedhën e bisedës, se unë nuk funksionoj me punchline për TikTok edhe për Instagram. Se s'ki, dush me pas. Unë e flas atë që shoh realitetin edhe ndjek rrjedhën e gjëjes që ndodh. Ndërkohë që ti para të tjerëve më sillesh ndryshe, Dhe veçmas më sillesh ndryshe. Po normal. Pse i bën ata lloj gjeste para tjerëve? Unë të thash mos e bën. Alba shumë mirë kesh me ty. Ti po, shkove bone të pa 55%. 85% kush e fiku? Ti e mbron të pambrojshmën. Ti e ki specialitet. E bën një gabim e mbron gabimin. 85% kush e fiku? 85% kush e fiku? 85%, unë po të flas te ti. Kush e fiku 85%? Mirna me tjerë, kam ku. Shko merru me tjerë të lutem, se me mua dëshmove veten prap. Që funksionon vetëm për punchline. Ke mbrojt pambrojshmën. Ranën, qëto sane, gabimet i... Apo më gën, nga mu, duni. Se kam dje, se kam këse, duni, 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 duni. Jo, s'ka lidhje. Momenti, pasioni i gjërave. Momenti jo, ata sjellje mos i bëj me mu tani. Mund të mojë Se je pak shembull si baba që do t'japë shembull. Jam baba shembull t'japë. Mos më me ata shprehje. E ki gabim, e ki gabim. Edhe ti që thua që për gjëra femra, nuk i bën ata sjellje edhe atë gjuhë trupi që sapo e bëre. Gjuhë trupi? Mund ma thuash me fjalë që je gabim. Quf, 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 jo quf, me gishta. Jo, gishtat e mi që shpjegoj gjëra, shpjegoj gjëra. As një fjalë nuk pe uj, jo, jo, Alba. Ma bën puf, qa janë ata sjellje? nuk pe uj, kër, kër, Qa janë ata sjellje? Nothing, nothing. Qa janë ata sjellje? Zero. Qa janë ata sjellje? Pusht, pusht. Unë të kam bërë ndonjëherë ty ashtu sjelljesh. Ku kam pas ndonjë kundërshtim me ty? A gjuhë trupi që ti po e përdor? A i të një? Gjuhën e trupit dhe ofendimin dhe disrespektin që po e tregon, Hajde ka po si lobi, po s'dhejës kjo, të unë e ju. Si the? E ti të më bo sikur lobi, muni. Edhe ti po më krahason mu me atë, po e vërteta është, që po përdor gjuhën e trupit duke më ofendu me gjuhë trupit. A i të kuptu që të thomë? Ti të përdor, sikur lobi që tha vite shtrati, gjuhë trupit, jam që... Mos u mshtin atë kategori, ti je tu mshtin kategori. Edhe përdor shprehjet për punchline, fjala nxjerrësh mu keq edhe gjërat e tjera, edhe vetë e ke thënë. Kur nuk e kupton ti që e vetëdijshme, dush me kuptu pse ti përdori. Kupto. Se që kur momenti që ti çdo herë ma çon gishtin çto s'kum thon kurr. Ama e bëj për shpjegim, jo për ty. Jo, nuk e du, nuk e du, jo për ty. nuk e du. Nuk e du. Po nuk e kam për të ofendu ty. Mor. Po nuk e kam për të ofendu ty. Ti po më ofendon shumë me këtë sjellje që bën. Jo, jo, ti e merr, po, se ty ta thënë me ta më qështu. Po nuk ta lejoj. Po ti ma bën. Po ti e merr, po kënaqu me ta, kënaqu. Ku kam bo tjetër gabim? Ti kënaqu me sjelljen tënde. Rreq aty. Ja, e shef shprehjen. Rreq aty. Çka? A kam e drejtë? Keq e di, menja jem, Logjika e me zemra jem nuk të bën keq. Ti ke drejt ta thuash nëse e merr keq, jo. Problemi jot. Logjikisht, shtine gishtin n'tru pak lave. Shtine gishtin n'tru. Gishtin mos ma trego mu. E, unë ta tregoj se ti po ma tregon. Pasqyrja jote mos harro. Jo, nuk ka lidhje pasqyra ime, se ata sjellje që i bën ti s'i kam bërë asnjëherë më parë. Je shumë e dobët. Dhe secili është pasqyrë e vetvetes vet. A do me bo debat, ti më katër mure, unë e ti bojmë debat. Fol më gjatë. Ama për punchline je shumë e dobët. Ti je pasqyrë e vetes tënde, dhe unë asnjëherë nuk kam thënë që jam për punchline e fortë. Unë vetëm po them, Që me ty po e ndjek rrjedhën e bisedës. Dhe nuk kam marrë këtu që të bëj punchline vetëm për TikTok edhe Instagram. Ti veç bën gabime, qof qof për ego. Instagram, është fakt. Ti ke biseda momentale. Faktuale, shkon paf, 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 paf. Të lutem të, okej, vazhdo. Faktuale. Okej, Toni. Fakt. Okej, Toni, shumë bukur. Mos, mos kalë ti. Fakt, fakt. Sa po e dëshmove Toni prap veten. Fakt. Dhe po ma çuni mallin që kam për një njeri si gjë negative. Faktuale që ti e përdor egon tone për pikë qefit. Me shu. Çfarë ego? Çfarë ego? Unë ta tham sy, është fakt. Unë e përdor egon time. Mos shko larg. Fakt. Faktet mi jep. Faktet mi jep. Qaf, qaf, qaf. Po. Shembull nuk dhove. Edhe e Po, për e ja, ku e kam pak pikë. ego. Are boje tash. Sfidat e tjera nuk i kam fituar. Për sfida Nuk jam ti mundu nuk maksimum reflekton. 100%. Ndërkohë që ju jeni tallë me sfidat e tjera. S'po du me vazhdu më shumë. Është fakt. Jepi faktet, sfidat e tjera i Drejtor, kam humb. mos shko larg. A kam Fakt. humb ndonjë sfidë? A i dhash Fakt. maksimumin tim në çdo Fakt. sfidë? Jo, ma Fakt. jep përgjigjen. Ti jep A e edhe kam shu. dhënë Që kjo maksimumin lëmë në e çdo keqe. Kjo është ego. A e kam dhënë Inati. maksimumin në çdo sfidë? Ty me thonë, s'guxon, ti guxon. Si ti jep me në A e thonë, kam thonë, dhënë oh, maksimumin në çdo sfidë? Që Ma jep ti qysh përgjigjen. A e kam dhënë maksimumin në çdo sfidë? Unë, kësaj A me kam thonë, fitu çdo s'guxon, sfidë? e bën. A i të kuptu? Toni pyetje Që po të çfarë bëj. logjike ka? Toni Unë e di pyetje që ki po bëj. guxim, po s'ki nevojë me kallxu guximin. Pse më njanon? Pse më njanon pyetjen time? Shumë e dobët je, valla. Pse më njanon pyetjen time? Ti ful për A kam labi që fitu bjen çdo grup, sfidë? ti bjen grupën tonë. Oh, A, po shit. paktën time, jo në gropën e dikujt që ju e Oh, çuni shit. të dobët dhe bëni ushtar të labit. Oh, shit, je ushtarja e parë se gjë ke fol për kejt, labi, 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 labi. Jo, për juve kam fol, jo për atë. Labi në mëngjes, kam i që e tham një analizu fjalë, juve. cak, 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 bjen që aty u kry. Me labi s'virna. Ai mirët, apo më bën masazh. Ti vazhdo merresh dhe ti ja ku e kthen muhabetin Unë prapë taj, ja jap ku e hapësirë dëshmon që je njerit që ushtari muj me, aty. me përfundu, ato e përfundoj Ti çdo ja herë. ku e përfshive fundu. vetë atë këtu, ja ku je vetë ushtari aty. Dikun e jap hapësirë. Ti se kupton. Ty t'jap hapësirë gjithë dhe du me të Ti thos gjithë nuk që e të, se kupton kam që në qef me pas mënyrë kundërshtim me indirekte ty. je duke u bërë ushtari aty Edhe dhe kur kur ka flasësh me fakt, mu, flit unë me ta mu, rrëzoj që jo ka për fakt. njerëzit e tjerë. Ka fakt, Jepi logjik, faktet. Edhe- Jepi. Ajde nxirri A faktet. thash, ti, Çfarë? ti e mojte, so që mojte, kem bashk, edhe në fund, Tre. ka po. dzëma ti pse. Po tjerë pse e bën? Që, a bëshet ti nuk rrej fokus, ti shkon të tjetë, po të pës ty. Po ti ke dhënë përgjigjen të Faleminderit. kokës tënde. Pse do të Ti, më ditë ti, përgjigjen si time? ti nuk di me shpjegu që tash. Jo, di me shpjegu, Ciao, po ti hajde. hajde të ta shpjegoj. Ulu. Pse e bon, hajde. Dy javë ka rezerva ushqime, e para e punës, e dyta e punës, a do me më dëgju? është sfidë për me fitu, A do me e më dëgju? kupton. A do me është e më dëgju keqe e logjikën? ronë, ciao. A do me më dëgju logjikën? Ja ku S'ki sa po e logjikë. vërtetove që e bëre pyetje sa për formë, jo për me e dëgju përgjigjen time Formën reale. japi qysh dushone, ti, që pyetjet keqe s'ka veç Përgjigjen e përgjigjet jap keqe. si du unë, se ti Pyetjet pyetjet keqe mua s'ka, o ti labi. përgjigju keq, ti është për Ajde vete. pasha zot tani o lap. Mos u afro me O, qëllim. lap. Me sfidat më Se mërë ja afrohesh me seriozisht. A ma bëre pyetjen, pse nuk ma dëgjon përgjigjen atëherë? Edhe unë sa po ta dëshmova me fjalë, para praktikisht ti pyetjen e bën sa për formë. Dhe sa po e dëshmove me Nuk ka vepra. tallje me buxhet, kena ardhë. Ti, do me s'ka thonë, me Kena bo, sfidën e e bone. buxhetit. Edhe tjerë. Jam të Edhe unë ndigju pjesa pipanës, asaj, nuk ka tallje me sfidën e Nuk buxhetit. kapna për diçka Qaq, tjetër, Po, e Alba, vërtet. kuptohe. Unë kur E kapna, vërtetë është shumë talla shumë kësaj radhe. Edhe- Jo gjithçka loj. Alba, të lutem. E vërtetë Unë është shumë ty, talla kësaj radhe. unë me ty kam qef me bo Sa nga disa Me nuk mu rojnë. ti nuk ke si të kesh biseda konstruktive me punchline që ti Unë t'ja funksionon punchline këtu. me reflektu që është mëdhim ti që atë që su Ti dash. ofendon me Qaq. sjelljet e tuja. Jo, Po ofendon. kjo është Punchline-et e teknik tuja manipulimi që s'ta jap. Ciao. Punchline-et e tuja janë që me duart e Teknika tuja, jote e me shprehjet e manipulimit, tuja, një. ti ofendon Ti Toni, fol me po ti se gishta, një, kupton. nën një, nën dy, unë hes lastin isha Po si çfarë lidhje dyshi. ka? Kjo Krap. është numrim. Po ti numron si për Kjo me pas është hapësirë me fol, numrim. nuk t'jap hapësirë me fol se gabim. Kjo është gabim, numrim. gabim se është Ti ta bën faktuale. hajt. Fakt, paf, paf, paf. Ti ta bën hajt, hajt. Edhe ata shprehjet me buz, edhe thirma, Cilat me edhe buz? gjëra. Ti Unë i foli bën më se Toni. unë e foli kështu si sa agja sa Ti bre. i Qa bën Toni. pengon ty? Ndërkohë që i bën Qa shenjat pengon? me duar, i bën edhe këta. Ja, ho zemrën. Toni, Qështu Është foli me ofenduese. zemrën. Ofenduese? po, Ti Mërë, Jep ty fjalë. të je me një botë paralele. Jep Amo këtu fjalë, si je? argumente. Ti me satelita atje, na? Në rast se unë jam me satelit, unë e kuptoj shumë mirë kur ti e ofendon tjetrin me gjuhën e trupit dhe shprehjet që i përdor Ti me pi ata fillimit firma ai dhe më pas fëndoja, firma. më fëndoj, asnjë s'dol në prime që të ka fëndu. Shumë thjesht. Po, Pse? Ju e Ti dini ki shumë mirë që teori Prime del çdo gjë. konspirative, ti je she larg që nuk she para syve. Toni, She s'ke shumë të nevojë të larg. më drejtohesh mua atëherë, kur e ke mendje me i bë këta sjellje. Po, unë e drejtona Kur ti ktheu, nuk hajde dëgjon këtu Alba tek ne. përgjigjen time, Vazhdo lujën, po mos Ti vazhdo. nuk dëgjon përgjigjen time. Ti hedh shumë Nuk najër. ke nevojë të drejtohesh Ti të më bësh fluturon. pyetje. Po ti sa po e dëshmove që sa e Far bëre dëshmie. pyetjen, sa nisa dhe Rre fakt. përgjigjen, ti ma bllokon. Ta bllokoj se është Ma ku ka fakt, bllokove. qëre, ku to fakti, E di 3D. unë si e them faktin. Po. Ma rride, Ajo është Mari. Ajo është sikur me lujt njëjtë me bukën. kja del, po, e fix, kja del këtë kështu. Jo të ndigju prej Edhe ti parës. ku dështim, ti Po pse ki mi- është Çka njerëzit, është, çka jeni tu bo? me pas bo, o me pas bo dikush, ti 3 ditë prime kish zonë. Edhe tjerët me qëllime kam bërë. Oj, Me Alba, le vetdije t'jetë, kam me bërë. ty jam të Po mirë. pse më Se ti drejtohesh jep vetëm mua? shembull, por Çfarë këtu, shembulli? ti vi keq shumë. Ti jep çfarë? hapësirë, zban këto, zban këto, edhe unë njerëzit që janë qështu, Po e bëra njëherë. Unë e veç Edhe i unë kthej jam kështu, njeri gaboj. 360 E bëra njëherë. Edhe çfarë ka? Po ju që e Okej, bëni a e vazhdimisht. kryte, pra? Po ju që e bëni Jo, vazhdimisht. mos më përfshin atë pjesë. Juve që i hidhni Merci. poshtë dëmin edhe mundin e të tjerëve. Kur? Te unë jo, se unë e vlerësoj këtë. Unë e bukë s'u pos me unë. Edhe unë e ati lutem, vlerën, Toni. ujit, bukës. Toni, të lutem Edhe- se je duke bërë disa sjellje që unë nuk i kuptoj nga Ja, ana jote. sjellje shumë Ti të e bën veçantë. pyetjen dhe ti nuk pret përgjigje. Të Jo, lutem mos mu drejto të më bësh pyetje Pyetje kur nuk s'kum i bo. pret përgjigjet e tua. Pyetje Toni. jo, nuk kum bo, a bën me të bo pyetje. Toni, Tash të lutem, ke bo mos më gabim, bëj nuk është pyetje. Jo, pyetje bëre. Nuk është Pse e pyetje. bëre? O zot, a ki mër logjik, Po s'ke e mër bëre pyetje. pyetje, pse e bëre? E mora, një pyetje E ta bëre bona. pyetje dhe nuk më let përgjigjem. Jo, Pse se bën pyetje kur nuk më O, let përgjigjem? unë ta bona pyetjen, më përgjigje për buxhet. Jo. Ti, unë thash pse e ke Nuk ta shu? dhash Ti nuk i ke përgjigjen. meru buxhetin aty. Ti egon e ke asi. Pa merak se Shihet. di unë se çfarë mendoj. Ti tani je brenda meje, O ti ja, ta di se Alba, çfarë nuk është mendoj pyetje unë. që jam menda te, Ndërkohë tash që a unë i ki di çdo guxim? gjë se çfarë A ndodh ki në guxim shtëpi. kjo? Çuf, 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 çuf. Tani ti do e di se çfarë funksionon brenda mendjes Alba, time. ti e bje sigur, a mund është më gjujt pisin se s'guxon, se ti s'guxon, Do ti me thënë ti gjuhesh. Toni po thu që ti je brenda mendjes time dhe ti e di se çfarë po Në atë flas unë. moment se ke menuti so, Po ku e so di ti se çfarë? Ua më Toni, unë atë gjë e di çdo O ja, ditë Alba, më Toni. a guxon me shkel që të kanaqi, ti thu po. Toni, Nuk e menon unë sa atë gjë kanaqi e janë. di çdo ditë Po është dhe e me mu mos logjikshme. u merr me Ose unë e shpejt gabim, TikToku dhe preferoj më kon gabim, Instagrami. ama Me ti mu Toni flit tamam të lutem, Tamam. rase s'ke s'ka nevojë të vazhdoj biseda. Faleminderit, e Nuk ka kuptova nevojë që të bën vazhdoj. gabim. Jo, po nuk E, ka nevojë, nuk ka vazhdo. lidhje me gabimin. Ti thjesht Ka do me lidhje dëgju. si që aty, që rasen Dhe shumë interesant. ti O, që rasen merresh shumë me interesant. paragjykimin se çfarë mendon Mu më ti se interesant kam që unë kja, në kokën qaf, time. qaf, qaf, munin, qaf. Toni, Që të thani, okej, Toni, refokus, shumë fokus, bukur, vazhdo. mos del. Shumë bukur. Nice. Shumë bukur, Unë po vazhdo. tham që është gabim, Alba. Ti e po thu që s'o gabim. Vazhdo. E do me kryu një debat që Vazhdo, dy jepi edhe mene ofendimeve ndryshme. tjera, sharjeve Kurse tjera, është s'ka problem, faktuale. Vazhdo. Që e kam po, këtë banor ti ke shu. Po, krit banor, përfshi gjithë, vazhdo. Gjithë i përfshi se gjithë e pon që aty se kenë që aty. Qillonën, qa me pon? Këtë kenë. Vazhdo. Qaf, qaf, qaf. Jenë tre veta ashtu si në konë veç. Vazhdo. Vazhdo. Toni. Lutëm. O Toni, e shef që unë ndala, Lutëm. pse e vazhdo me të njëjtat fjalë vazhdimisht? Në rregull, unë e A e ndodhëm. shef që unë ndala? S'ka nevojë me i vazhdu një shumë të njëjtat fjalë. A do me pi diçka? Ti tani Alba? nuk shapi. Jo, faleminderit. Një ujë? Mos pa, kthe tash me inate, s'ka me Jo, inate. thjesht nuk jam për të pisë. Në rregull. Do një diçka? Ha? S'ta kanë met. Dy po. Faleminderit zemër. Po. Që të bani kafe shpejt, hajde. Po, e unë shpejt të ngop kur të më lyp, unë e vita bëj. Të lutna në shpirt, shpejt. Se o të më pinja. Hajde. Çfarë bën? Ka qafë se emocionohem. Çfarë bën? Babu gjigën që s'dohet. Kafe espresso. Kafe ekspres. Ti e din si e pi? Premium. Po, ti e din si e pi unë. Veç premium më pëlqejnë gjanat. A? Veç premium më pëlqejnë gjanat mu. I rrote? Jam i emocionum. Jo, faleminderit. A po don? Ja. Sone? Të betum që do Të betum në Zot, kuptuesh më të shpëton, të betum në Allah që shumë Toni, dop ti ti të sjell. vazhdimisht po e bën këtë gjë. Shumë je të sjell dop se shumë jam të sjell me ty mirë. Nëse unë e fol, nëse unë e foli me qështu me gjeste, e kam parasysh që është gjuha e trupit, s'do të që bën atak. Po ma bën mu. Jo, Alba, Edhe nuk me ta toleroj. shprehjet, edhe me Merre fjalët, çfarë dush specialisti që fol gjuhën e trupit, nuk thot, ja, a di cilat janë gjuhat e trupit, që s'po du mi bë, që i ketë internacionalisht po. Nëse qet gishtin e mesëm, është gjuhë e trupit. Ama unë që foli qështu, s'do të thotë që nuk vite ti. Lutem. O, Toni, qa nuk the deri tani? Çfarë dush specialisti në harron botë, se çfarë flet? kupto që gjuha e trupit ka të bëj me energjinë. S'do të thotë që të bëj atak. Harrohet. O, po Ja unë, energjia ja jote, se çfarë do të përcjellësh e tregon me gjuhë trupit, dhe ti e tregon ofendimin. Çfarë libër ke lexuar që ta tregon çto? E di Merre vetë, një specialist nuk ka gjuhës nevojë. trupit, ta kallzon. Ja Agja Sabri lexon me trupit kur të fol kanjëherë, korar ke pa pa Dhe pa gjuha pa pa. trupit është energjia që ti Edhe ja du, ndjen për të se ka reaguar ndaj energji. një situate. E nëse energjia jam Dhe pengon, energjia që ki ti e problem me ke- energjinë tem. Jo, s'kam unë problem me energjinë tënde. Atëherë, ku Ti je që problemi? je duke i bërë ata Ku sjellje. problemi? Unë s'po t'i bëj ata E pa, sjellje. do më thonë nuk pas ka problem, qa pe vazhdon? Unë nuk kam problem une me sjellje të tilla, nuk po e kupton ti atë që po të them. E, ama bone.